Gjudisti e talentuar nga Kosova, Majlinda Kelmendi, ka lënë pas zhgënjimin e madh në pjesëmarrjen e saj në lojrat olimpike të Londrës, duke u shpallur nën kampione e botës në kampionatin botëror të judos, që po zhvillohet në kryeqytetin italian Rom. Sportistja e talentuar u mund vetëm në finale nga rivalja e saj italiane Moretti në peshën 52 kg, pasi kishte bërë deri në atë moment një turne fantastik në botërorin e Romës, duke mundur disa rivale me mjaftëlehtësi. Është për të theksuar fakti se ndryshe nga lojrat olimpike të Londrës, ku Majlinda Kelmendi përfaqësoi Shqipërinë, në këtë kampionat botëror, gjudistja 21 vjeçare përfaqësoi Federatën Ndërkombëtare të Judos, duke mos mundur dot të garojë për Kosovën, vendin e saj të lindjes. Gjithsesi, të rëndësishme më shumë se gjithçka për Kelmendin, kanë qenë rezultatet e larta, të cilat dëshmojnë se pavarësisht që ajo nuk mundi të hipte në podium në lojrat olimpike të Londrës, shqiptarja nga Kosova mbetet ndër sportistat më të mira në botë në peshën e saj 52 kg në judo. Por veç Kelmendit, një tjetër shqiptare nga Kosova, Nora Jakova, ka bërë një paraqitje fantastike në këtë botëror, teksa kjo sportiste fitoi medaljen e bronzit në peshën 57 kg.